Ilir Meta në një takim me të rinjtë e njësisë nr. 7 në Tiranë bëri një apel për të gjitha partitë dhe drejtuesit e tyre të ndjekin shembullin e LSI-së duke patur prioritet interesin kombëtar. LSI-ja qëndron qartë si faktori më qëndrueshëm, më stabilizues, më i arsyeshëm, më bashkëpunues, si një garanci për stabilitetin e vendit, për sigurinë e vendit e të institucioneve dhe qytetarëve shqiptarë, sepse ne asnjëherë nuk kemi vënë interesat e ngushta dhe të momentit të LSI-së përpara interesave të vendit. Dhe kjo është ajo që do të udhëheqë çdo forcë politike dhe çdo politikan. Meta kërkoi më shumë vëmendje për të rinj që të kenë një shans për një arsim me punë më të mirë dhe të mos detyrohen në praktikën Shqipërinë. Për ne të rinjt janë të parët dhe ne duam që të gjithë kenë një shans për një arsim më të mirë dhe për punë më të mirë paguara këtu në vendin tonë, sepse Shqipëria evropiane nuk mund të jetë një Shqipëri që praktikon. Duhet të jetë një Shqipëri e cila ofron mundësi të reja, shanse të reja për gjithë ata që jetojnë këtu dhe për gjithë ata që janë shqiptarë dhe që duan vendin e tyre. Meta foli me të rinjt për të rëndësinë e bashkëpunimit dhe forcimin e institucioneve, duke i shërbyer një të ardhmeje më të mirë për të gjithë.